Përshëndetje miq. Recetën e ditës së sotme do bëjmë një tavë me pure patate dhe qofte. Tu kam 1 kg patate, do ta pres në kubik. Mund ta vëmë në tenxhere dhe si e kemi, po për të nazirë më shpejt e presim. Dhe më pas do merremi me qoftet. Po fillimisht do vëmë patatet të zjejnë. Si i kemi, i vendosim në tenxhere. Tu kam rreth 1 kg patate. I grim patatet dhe do t'i mbulojmë me ujë. Ujë jo shumë i bollshëm, sepse nuk dua që t'ja derdhim, dua që t'i mbeten vlerat ushqimore në patate. Kaq mjafto. I vëm për të zirë, po sigurisht gjatë kohës që zim do t'i kontrolloj merë pasere. I vendosim në zjarë. Pas i vëm patatet për të zirë, tani merremi me përgatitjen e qofteve. Do i përgatisim siç përgatiten qoftet zakonisht. Një patate, një qep, mish të grirë, vezë dhe erza. Sigurisht edhe bukë të thërmuar, të bluar, galetë si mund të quhet ndryshe. Por në fillim do grim në një grirës elektrik patatet qepët. I vendosim patatet edhe qepët në grirës. Vendosim dhe pjesën tjetër të patateve. Patatet edhe qepët i vendosim në tas. Tu kemi 300 gram mish të grirë. Vendosim edhe mishin. Një vezë. Do t'i hedhim një lukë çaj me kripë. Një lukë çaj me hudhër të bluar. Mund t'i shtonim edhe hudhër të njom dhe ta grini me grirës, po unë preferova t'i shtoja hudhër të bluar. Do t'i shtojmë gati gjysëm lukë çaj me rigon. Një mix pipernësh. Dhe në fund fare do t'i shtojmë bukën e bluar. Por në fillim, le të përzijmë këto përbërës. Shtojmë 4-5 lukë gjelle me bukë të bluar. Dhe vazhdojmë përzierjen. Për t'i bërë një përzierje edhe më të mirë, unë do përdor duart. Por në fillim do t'i shtoj edhe 2 lukë bukë të bluar, pasi masa është pak e ujshme. Kemi gati, në zjarë do vendosim një tigan me vaj. Do fillojmë do t'i bëjmë topsa të vegjël e do t'i skuqim, do t'i bëjmë në këtë mënyrë.
Kan kemi vën vajin të ngrohet. Dhe filloj me kujdes të shpërndajmë gjithë qoftet e përgatitura. Timin e qofteve do t'a bëjmë duke rotulluar biganin, duke e tundur. Qoftet i përfunduam së skuqëri, i kemi gati dhe patatet zjem pothuajse plotësisht për t'u bërë pure. I largojmë nga tenxherja. I vendosim në një tas duke i larguar komplet ujin. Edhe lëng ka ngelur shumë pak. Lëngun e patateve e ruajmë për të bërë në një sup. Të gjitha në tas patatet. I rregulloj me kripë, gati një lugë çaj me kripë. Do t'i grim piper. Më pëlqen të përdor gjithmonë vaj ulliri në gatimet e mia, po pureja e patates do pak gjallë. Dhe unë do t'i shtoj një lugë gjelle me gjallë. Shtojmë 4 lugë gjelle me krem djathi. Mund të bëhet fare mirë edhe me salcë kosi. Shtojmë pak vaj ulliri, ati 30-40 ml, dhe fillojmë të shtypim të kthejmë në pure. Edhe me një pirun, kur janë të zjera plotësisht, patatet shtype. Shtojmë pak hudhër plur. Pureja jonë është gati. Kryjmë tavën me vaj. Paqen e tavës do shpërndajmë puren. Për t'i dhëm pak ngjyrë, si pres përkatim pak me spec të kuq të ëmbël. Dhe pak nga vajt ku skuqëm qoftet. Dhe si për do vendosim qoftet. Për 10 minuta.
kurin e kemi nxehur më parë në temperaturën maksimale. Do ta vendosim në 200 gradë për 10 minuta. E lam tavën të piqej për 10 minuta, tava jonë është gati. Është një vakti plot dhe i shishëm. Kjo ishte edhe receta jonë për sot. Faleminderit që më ndiqni.